Fillimisht Allahun e falemndrojmë, falemndrim që i takon madhnisë Allahut që na ka begatuar me fejen e vetme të pranuar Islamin. Allahun e falemndrojmë që na ka bërë të dashur këtë fe dhe i nënshtrohemi vetëm se Allahut sa ai meriton të nënshtrohemi. Allahun e falemndrojmë që na ka mundësuar të jetojmë në këtë sezon më të mirë, sezonin e përzgjedhur që Allahu e ndëroj umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me muajin e Ramazanit. I qojmë salavat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtar të pranishëm, shfrytëzoj rastin dita e parë e muajit Ramazan me lutur Zotin e Madh që Allahu neve të na bën fitimtar të dalim nga ky muaj, të na jep jetë të gjatë deri në fund të Ramazanit. Allahu mos na ndaft nga rahmeti i tij në asnjë moment, ya Rabbel Alamin. Është muaj i Ramazanit, muaj dhurat për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe sezona më e mirë ku besimtari e ka shansen e pastrimit të shpirtit ti, të zemrës të ti, të gjunahave të tia, dhe me ngrit vedijen e lartë të këzoti i madh. Allahu në përmjet librit ti, në përmjet udhëzimit për nga mberit, në përmjet adhurimeve të shumëta, në jep shansë që ne ti rikthehemi këzotit. Mirë për shansa, më e mirë, më e favorshme për besimtarin është muaj Ramazanit, muaj në të cilën besimtari duhet garon fel jetena, fesil mutena, fisun, me garu së tjerë, sa ma shumë me garu për me pastruar shpirtin, zemrën dhe me qenë afer madhnis Allah subhanu wa ta'ala. Atu val kemi pregaditur program na, adhe a kemi pregaditur këtë gzim të këti muaj të Ramazanit. Sot dhe të flasim, a i mi bo hazër na për mujnë e Ramazanit, dhe e dim se çka na ka dhonë Zotin Ramazan neve. A kimi vedijen e lartë mirësive që Allahu për na jep neve? Apo Ramazani muj me majtë Ramazan, me arka pak në gjami edhe u bitis ma beti. Qëllimi i Ramazanit, ose si duhet Ramazanin me prit muslimani, e para duhet me ba dua Allahun Azza wa Jall, që Allahu neve na ka dhonë shnet dhe mundësi dhe jetë me jetu këtë muajt Ramazanit. Ka dika ne kena për cjell, jo me këtë pandemien, jo me smundet, nuk i kemi nësafet tona. Ka dikush që vjet dhe par vjet dhe vitet tjera ka majt Ramazan, si vjet nuk e ke nësaf sa është në spital. E prandaj duhet me lutë Allahun e madhë, që Allahu me na dhonë shnet deri në fundë, me shnet jena të folë edhe në aspektin shpirtnor edhe fizik edhe psiqik, që ne ti nënshtrohemi Rabbul Aleminit në këtë muaj, ti jemi shumë të dallum prej muajve të tjerë. E pastaj do të flas pse bashkë në këtë muaj. E prandaj duaja që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është që ne si musliman do të vazhdimisht të lusim Allahun se Allahu po t'jep shans që ti të pastrohesh nga gjunohet në muajin e Ramazanit. Allah i t'ka dhënë shnet, t'ka dhënë vullnet dhe ke ardhë në xhami me ndëgju fjalën e Zotit. Kemi ditë edhe unë mos më ardhë dhe ju mos më ardhë në xhami. Dëshira e Zotit ka qenë ne sot dita e parë me qenë bashkë këtu në xhamin e Zotit. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Thot Allahu për juve edhe për neve në përgjithësi, ata janë burra që dëshirojnë të pastrohen. Xhamia është vend pastrimi, pastrim nga kufri, nga shirku, nga mendimet e këqija, nga gjunahe. Ne kemi ardhur në xhami, sepse xhamia është vend i pastërt. E dyta në muajin më të pastër që Allahu pastron fal gjunahet. Ramadan, do të thotë Ramadan, do të thotë pra me përmendëm, do të thotë Allahu më të bën gjunahet, hi më të djeg gjunahet. Se Allahu e din që na kena gjunahet. Prandaj duhet me lutë Zotin këtë muajt Ramazanit, me lutje ndaj madhnis Allah subhanahu wa ta'ala, duke e falenderur Zotin me lutje që Allah në ka dhënë jetë dhe ymër që ne të përjetojmë
dhe të madhrojmë Allahun ashtu si që ka hije muslimanit në muajin e Ramazanit. E dyta, njeriu kur t'i vjen ndonjë dhunti e madhe, është sunneti Rasulullahit alayhis salam, mi bën sejdë shukur. Kam pranu filanin punë, ban me bosh sejdë, kanë bitis fakultetin, provimin, magistratur, ban me bosh sejdë, falenderim. Imam Neveviu, rahimahullahu ta'ala, thot, kur djen dita e parë Ramazanit, Imam Neveviu, rahimahullahu, thot, kur djen dita e parë Ramazanit, preferohet mu bosh sejdë shukër. A ka dhurat më të madhe për umeti, ej, punë është punësim, shkolla është shkollim, biznisi është biznis. Allahu ta ka dhonë dhuntien më të madhe Ramazanin me mirësit që i ka Ramazani, ku do të përmenim në vijim, atëherë preferohet nëse ti e gëzu për Ramazanin, Allahi ashtë të dash ty. Nëse ti ban dua dhe ban sejsh dhe Allahut nuk dosh pa tjetër, i në të folë, preferohet që ti e tregon falenderimin ndaj madhënisë Allahut. Prandaj aja ka emnin sejshdja e falenderimit. Pse? Se Allahi ashtu të qaros ty, ashtu të dhon jetë që dikuj tjetër nuk i ka dhon. Këtë Ramazan mu kanë pjesë e Ramazanit. E treta, kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi, lutja e para. E dyta ke sejdja. E treta është gëzimi. Çdo sen starton, gëzimi e ka vendin ku në zemër. A ke përgatitur gëzimin për faljen e Zotit? Gëzimin që Allahu na ka mundsu që ne me falë taravi. Allahu na ka mundsu me ndëgju Kur'an. Allahu na ka mundsu ne me agjeru. Allahu na ka mundsu na sot me ndëgju pak në i fjalë të Zotit. Allahu të ka mundsu sot gjatë Ramazanit me rujtë synin nga harami, veshin nga harami, gjuhën nga harami. Sot nuk je ai që ka e kanë dje dhe par dje. Edhe muslimant nuk janë dje dhe par dje. Dhe këto tri shka janë sot këto, këto janë të tregu dashurien që këto e dojnë Allahim dhe pejgamberi. Sallallahu alaihi wasallam. E prandaj, kë gëzim me qka reflektohet? Reflektohet me implementimin, me praktikimin e fjales Allahot subhanahu wa ta'ala. E po hoqë, pse me mës mu gëzu, pse do të mu gëzu në këtë mujë? Dikush mund me thonë pytje. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, atakum Ramadan, ju ardh juve Ramazani, wa farrada alejkum siyam, Allah ja u ka obligu agjerimin e Ramazanit në mujt Ramazanit, e pastaj hapën dyrë të gjennetit, e mbyllën dyrë të gjehnemit, e prangosën lidhën shejtant me zinxhir, e në këtë muj është një natë e kadrit më e vlefshme se sa njimi muaj, dhe thotë Muhammedi a.s. i pa na fak është aji, i pa fat është aji, cili vjen Ramazani dhe nuk i falen ati gjunahet. Qysh mos mu gëzu muslimani kur Allah i ka qelë dyrë të qilit? Qysh mos mu gëzu muslimani kur Allah i ka mshelë dyrë të gjehnemit? Qysh mos mu gëzu muslimani kur Allah i ka prangos shejtant? Qysh mos mu gëzu muslimani kur ftyrën e muslimanve shihet gëzim? I thojnë unifikim i forcës besimtarve që i shetruqna për taravia dhe në gjamia. Edhe gjemati dje dhe sot nuk jënë të njëjtë. Interesi dhe dashuria për fejën e Zotit dje dhe sot nuk jënë njësoj. E kjo, a nuk duhet më gëzu muslimani? A nuk është një diferencë shumë e madhe dje dhe sot? Si që përmenin ulemaja, me ndërimin e hanës tre dje që dul edhe në botën islame, në Arabinë Saudite, edhe këtu në vendin tonë, çdo se ndryshon qiell dhe në tokë, ndryshon rahmeti, ndryshon magfireti, ndryshon dashuria, ndryshon shpresa, ndryshon vullneti, këtë muslimant janë më ndryshe. E prandaj, qysh më smugzu muslimani? Hoq pa, ka dikush që nuk zot ka, ato shka s'ka një manë. Kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi, thuaj me dhuntin e Zotit dhe me mshirën e Zotit letë gëzohen besimtartë. Prandaj, me mshirë të Allahut, ne jetojmë dhe funksionojmë dhe madhrojmë Allahun në këtë muaj të Ramazanit. Çka keni përgatit na? Gëzim, dua, sejgjë dhe falenderimin Allahun? Jemi t'i përmenë për vete dhe për ju. A kemi ba hartë dhe program? Ti që ke program biznis i ban programin mujor, tre mujor, gjash mujor, program bugjetin e Ramazanit, e biznesit tanë, a i tjetëri ka plan programin e një punës tjetër, ku ta dihune, krejt programet e tyre të dynjas që përfundojnë dynja i kanë. A
ke bo program, masi ke shprej gëzim ti, dhe falendrim dhe lutje ndaj madhnisë Allahut, a ke bo program për këtë Ramazan, apo nuk ke bo program për Ramazanin? Cila është harta jote, ka ki me hec ti? A ki me hec së kur gjithë muj tjerë në për kafe? A ki me shkue me lujt, ku ta dhiju në lojnë atë fatit, harame dhe muabete tjera? A dhe të shkojsh në për ahengje dhe zbavitje në për lokale tjera? Apo do të vish të ushe shpirtin tanë me fjallin e Zotit dhe me hadithin e pengamerit sallallahu alaihi wasallam. Cila është harta? Harta më e mirë, masi njeriu ka hartë të dynjas dhe e din ka shkon, atëra e ke gjetë hartën e këti muaj të Ramazanit, kur thi rezani, a ki mu kanë gjami? Kur thi rezani iftarit, a ki mu kanë iftar me familje? Në syfyr me familje? Në kotë namazit me gjemat me qenë? Në kotë dersit, në ders me qenë. Me nda një kotë, pjesën e tretë natës, kam i qutë durë të Zotë jemë. Kam e nda një 15 minutë, për gjdo natë kam e lutë Zotin për gjinat, 11 mujë që më kanë shku muet. 11 mujë e harrova Zotin e madhë. Para me ndaj, dikush me hupë, në do një pjesë pasurijës ti, 11 mujë. Dhe mas 11 mujëve, kur ta gjanë, sa gëzohet? Materjës, dynjës, knaqës, gëzohës. Pjesë e dynjas është më gëzuar dhe me pjesën e dynjas. Para mendoj e ka harru Zotin 11 muaj. E ka harru respektin, namazin, agjerimin, Kur'anin, punët e hajrit. Mas 11 muajve Allah i për t'i qelë, për t'jep rrugdalje, për t'a qelë derën e rahmetit, e makfiretit, edhe për t'o të bërëm, Ramazani është për ti. Se unë për du më t'falë, Wallahu yuridu an yatuba alayhim, Allah i për dëshëran të t'falë ty. A i ke bo programin tanë, hartën tanë e të Ramazanit, se si dhe të kalosh këtë muaj të begat. E pesta, qështë du të më pregadit muslimanin në Ramazan? Gjdo sen starton me sinceritet dhe besnik shmëri, me më konë besnik. E prandaj prej kajmakit i badetit është me pregadit sinceritetin për Allahun tanë. Edhe dyta me qenë besnik në adhurim ndaj madhnisë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj besnik do të thot përgatitje të sinqertë dhe besnik do të thot falau sadaqullaha lakana khayran lahum. Nëse thot Allahu në Kur'an, nëse ata janë besnik dhe të sinqert, ajo është më mirë për ta. E nëse jemi na besnik për interes të dynjas ndaj dikujt, atë do të më qenë besnik ndaj krijuesit ton, i cili nuk të rathon Zoti asnjëherë, po ti nëse e të rathon e ke të rathuar vetë vetën. Thotë Zoti në Kur'an, wa hua khadi'uhum, ata vetën e kanë të rathuar. Prandaj ne nuk imi të krijuar për me të rathu emanetin, as Zotit, as njerëzve, as të kërkuj, prandaj kjo është muaj i sinceritetit që ti e dëshmon. Ti mund është me thonë unë jam me Ramazan dhe mësë më të pa kërkush, më thojza, të shef Allah, pa dhe njerëzit që pi njerëzve për më shefësh. Pa agjerimin për kanë e ban për Allahun, e agjerimin me shka shpërblehet, wa anë adzi u bihi. Thotë Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që thotë Allahu, agjerimi është për mua dhe unë e shpërblej atë unë si gjdua. Qka duhet këtu? Kajmaki i kësaj, se ti mund me thonë, jam me agjerim, atë i hantinza se nuk shef njerëzit, po të shef Allahu. E kajmaki është që adhurimin tanë t'ja dedikosh madhnisë Allahut, vazhdimisht dhe t'jesh i sinqert në adhurimin që e ban për hir të Allahut. Prandaj, përgatitja e jonë gjatë muajit Ramazanit, duhet jetë përgatitje me shpirt, jo industri agjerimi. Jo me shku na për restorana dhe me dalë, unë jam niftar të daja, të hala, të tezja. 100 veti ku mba iftarin e madhë, nuk ka nevoj për fotografi në Ramazan. Fotografa e shpirtin tanë të Allah, e qështë e ki emin, a je sinqert, apo je ala kibërli edhe në Ramazan, apo je modest në Ramazan. Cidhe është qëllimi jatë? Cidhe është qëllimi jatë? Prandaj thuhet se Imam Maliku, rahimahullahu ta'ala, imam për imameve të njohën në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po tregon ders. Po tregon ders. Edhe po bërtasin disa njerëz, një zonë shumë trishtueshëm. Po bërtasin ka ardhur një elefant, kur medinelic kishin pa elefant, hiç. Ndëgjon e mirë me vëmendje këtë madhe. S'kam pa elefant, kur, hiç. Zoni shumë i madh, Medinë, ka ardhur një elefant pi vendit Jabanxhie, ka hub rrugën dhe ka hin Medinë për herë të parë në Medinë, një krijesë e çuditshme e madhe, elefant.
edhe u qunë talebet e imam Malikut krejt dulën, përveç Jahja ibn Jahja el-Lejthi, i cili ishte talebet e imam Maliku ka arë me mësu hadithin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Krejt dhe i tha imam Maliku, tha ja Jahja, o Jahja, thot a ke pa ti elefant në herë? Thot jo. Thot pse nuk po shkon me pa elefantin, se kejt janë të pa, kejt kanë shku me pa. Thot une nuk kam arë në gjamin e Rasulullah, thot për elefantin me pa. Unë kam marë, thot, për imam Malikun me mësu hadithin e Rasulullahit kam marë. Asë një nuk i mahat men talebeve të imam Malikut, nuk përmende së kur që kë, që përmende. Qka është mesajji i kësajna? Mesajji i kësajna është, mështë habitmi se ka elefant anë Ramazan, edhe habitën njerëzit. Sinceriteti dhe elefanti, ka filma, ka seriale, ka lojna, ka showa, ka kuta diune, ka elefanta të formave të ndryshëm. Mos ta hupni. Ramazani e ka qëllimin me arrit knatësien dhe gritjen e vetdijes të lartë, që ti ta falendrosh Allahun, të bajsh lutje Allahut, të jesh i sinqert edhe të bajsh program të Ramazanit që të madhrosh Allahun ashtu siç meriton Allahu subhanahu wa taala. A je përgatitur në këtë Ramazan? Allahu ju shpërblet gjithve ju që keni ardhur, garant keni ardhur me mësu një mesele ose dy ose tre. Feja ngritet me dituri. Atëherë nëse ne flasim për agjerimin, atëherë sot kemi mësuar ose nesër kemi mësuar rregullat e agjerimit. Mas nesër kemi mësuar kushtet e pendimit, tobës. O hoxhën, po vin xhami, po s'po ndrejsha, s'po përmisona, jashtë apet nisa jam. Kur të rri me ty knaqa, si të dal jashtë shejtani mashtron. A jemi përgatitur na për me kuptu meselet e fejes? Atëherë meselja Ramazanit është me anë të ilmit, të diturisë. Për me njoftë Allahit dush me pas dituri, me njoftë regullat e agjerimit me pas dituri, me falë namazin me pas, regulli, me pas dituri. Pra ndaj fes, elu ahle dhikri in këntum la të alemun, Allah o thënë Kuran, pytë një njerëzit dituri, për atë qka ti nuk ke dituri, nëse skep dituri për namazin, pytë atë qka për Kuran e vetë hafëzin, edhe të kalzon, për tefsir e vetë mufesirin. Pra ndaj mu i Ramazanit, a je bën hazër ti dhe unë, edhe une, bashkë me juve, që të mësojna diçka në këtë Ramazan, të afrohemi ma afër Zotit, e afër Zotit, sa ma afër Allahot, kur je, sa ma shumë mësën, qaq ma afër Zotit je. Sa ma gjahil je, qaq ma largë Zotit je. Pra ndaj urdhë një parë në Kur'an është mësa. Heljes të bilë ledhine i alemune, vë ledhine la i alemune, a janë të barabartë ato që kanë dituri dhe ato që kanë nuk kanë dituri, nuk janë të barabartë. Pra ndaj, që frizojmë këtë mujtë Ramazanit, mas i përgaditimi gëzim, e dua, e falendrim, e dituri pak ma shumë për këtë mujtë Ramazanit, atër të pregaditemi edhe një sen. 11 muaj kemi bë gjinohë. Allahi na falë, ja Rabbel Alemin. Shejtani na ka mashtru. Atëherë bane njetin në Ramazan, qatë hartën tane, gjinohë që i ke lonë. E ke pa do, elon shishën në Ramazan. Do, elon edhe duhanin në Ramazan. Do, elon do pun të këqia në Ramazan, për shkak të rahmetit Zotit, se Allah i ka lidhë shejtant, edhe për tjep shantë që ti të afrosha për Zotit. Atër që kënë ndryshim, a ka mundësi mui i Ramazanit është mui i faljes, është mui i tëubës, është mui i tëubës. Atër ku e ki pozicionin ti? A i ke bo një që ato 11 mui gjunaha, që ka i ke bo mu trishtu për i gjunahave të kalume, që ka i ke bo? Më të ardhë keq për ato gjunahe, që kur me urejt me hinë zjarë, ma donë me hinë zjarë, po, mu këthyn që ato punë me urejt. Atër bane Ramazanin stacionin e pendimit ndaj madhnisë Allahu, që të të ndryshosh tek i madhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah e mëshiroft imam e nahejion, i cili ka thonë, një dit agjerim në Ramazan, një dit agjerim në Ramazan, është më i vlefshëm se sa 1000 dit të jashtë Ramazanit. Qëve, 70 vjetë kush agjeron një dit fise bilila, jo në Ramazan, jashtë Ramazanit, Allahu ja largon ftyrën nga zjarmi gjehenemit 70 vjetë largë. E na të folë për na file. Amo, kutiba alejkum musiam, kema kutiba ale ledhine min kablikum, le allekum të të kun, ja u këmbo obligim juve, su kur po për i vetjerë, që tjeni të devotëshëm, kjo është herë 1000 herë agjerim jashtë Ramazani. Një dit agjerim në Ramazan, sa 1000 dit jashtë Ramazani. Një dit mi thonë, një herë vetëm mi thonë Allah, subhanë Allah,
me bo tesbih Allahut, e cila është më e rëndë se toka dhe qielli, dhe si gjithësia, është më e vlefshëm se sa 1000 herë tesbih me thon jashtë Ramazanit. 1000 recat nafile me fal në Ramazan, shpërblimin tek i madhi Zot e ki herën. A kena boksin kalkulimin e herë? Kjo veç me rahmet Zotit. Herë 1000 e ki minimumin e shpërblimit tek i madhi Allah. Çdo vepër që të bësh herë, herë 1000. Prandaj Ibn al-Jawzi rahimahullahu thot, nëse dikush ka të qef, mi pyt vdek mi, çfar qefi ka? Qefi vetëmi i të vdekurve është me dalë në dynjat, edhe vetëm një dit me jetu të Ramazanit. Vetëm një dit me shpresoj me jetu në muajnë Ramazan. O vlezër, kjo është dita para Ramazanit. Të pregaditim gëzimin maksimal ndaj adhurimeve dhe të pregaditim sinceritetin ndaj madhminës Allahot, mësë ngaj mas elefantave mikëshirë. Ndaj elefantat, mësë në nëmashtrojnë elefantat. Po, piksinim jonë është knatësia e të madhit Allah. Ramazani është muaj që në inkurajon dhe në mëson paqë, në mëson me ndryshu nga vetvetja, në mëson mu largu nga epshi, pasioni, i punëve të liga, i punëve të këqia. Prandaj, ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kush nuk i len fjalët e këqia dhe veprat e liga, Allahu nuk është që e shiqon njeriu, nuk ka nevojë Allahu që ti me lën hajën dhe pijen. Prandaj agjerimi si një prej adhurimeve të veçantë të muajit Ramazanit është përgatitje më shumë shpirtërore se fizike. Po hoç, Ramazani ndikon në aspektin fizik. Edhe tash unë muaj më anis me kallzu, filan doktori ka thonë se ti shnosh që ka smundje, filan po s'ka mundësi mu ka ndryshe. Pse mi besuën e doktorit kur Allahu ka thonë wa anta sumu khairul lakum, dhe agjerimi është më mirë për ju. Kur thot Allahu ka thonë Allahu se agjerimi është më mirë, po, duhesh mi thon atij që beson në Zot me argumentu me doktor lëkë me medicinë se agjerimi ndikon shëndetin e njerëzit. Por ne arrima e bëjmë agjerimin se Allahi na ka thonë dhe pejgamberi na ka thonë, sa s'ke punë. Ne agjerojmë këtë muaj në Ramazan dhe jemi përgatitur për këtë muaj për me ngrit moralin ton se ram patos 11 muaj morali muslimanëve. Ne jena tu përgatitur dhe na tu fol vetit dhe juve që këtë Ramazan ta ngritim vedin, ta ngritim moralin, ta ngritim shpirtin dhe arritjen e devotshmërisë, la'allakum tattaqun, që të jemi të devotshëm. Allahu e shiqon zemrën, nuk e shiqon formën e njeriut, e shiqon zemrën e njeriut. Përgatitja e zemrës është para se mu përgatit trupi për me madhru Zotin. Ama Allahu ta mundson trupin me ardhmë në xhami, kur ti je i përgatitur me zemër, wa man yu'min billahi yahdi qalba. Dhe ai që beson Allahun, ja udhëzon Allahi zemrën. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na pëdojna me hek stresin, brengën, telashën. Me çka? Faman tabi'a hudaya. Kush e ndjek rrugën e Zotit dhe pejgamberit? La khawfun alayhim. Nuk ka mukani mërzitshëm as i trishtum. Muslimant edhe njerëzimin përgjithësi cmut në trup, janë shtu 1 milion lloje të smundjeve që nuk janë kanë të kaluar. A më janë shtu edhe smundjet e moralit, akhlak së zlëki që më janë turp më shprej, dhe du të me dalë edhe hoxalart me fol, se zban bur me bur më martu, po zban hiq me debatu për këtë muhabet, nuk ja vlen hiq me fol për atët din së zan. Kene me fol na, për njerë që ka nuk janë njerës, e që këj islam, që këj Ramazan do të më kanë formë e ndryshimit, që ta ngrit moralin, wa inë në kela ala khullu kina dhim, ty o Muhammed dhe moralin më të lartë, a ka emër më të përfolur në botë, se sa emëni Resulullahit a.s. Që këj islam, që këj Ramazan, është forma që meriton më shumë të ndryshimin ne të kimadhi Allah. E lusim Zotin e madhë, së përdu shumë me zgjatë, që këtë Ramazan të kalojmë sa më afër madhnisë Allahu dhe rahmetit ti, duke kërkuar falje nga Zotit që Allahu të na falë, duke mësu habit mas elefantave, po duke u këthy fejës Zotit me mësu Kur'anin dhe sunetin,
mi kuptu vlerën e adhurimeve tona që ne në derset e arshme me emnin e Allah, dhe të sharojmë detale nga hadithet e Resulullahit a.s. për vlerën e muajit Ramazan, për vlerën e agjerimit, dobit e saj, dhe të mirat e saja, dhe ajo që ka shumë më rëndësi, për që ndryshmëria në fe është më e nevojshme, sidomos në këtë kohë, kur ka agjetus në rrugën e dalaletit shumë më shumë se sa agjetus në rrugën e hidajetit. Elusim Allahun e madh që zemrat tona ti lidh për Kur'an dhe Sunet. Elusim Zotin e madh që ne të jemi aty ku ka qef Allahi më na pa. Allahi ka qef në xhami më na pa, qofshim në xhami ya rabbel alamin. Allahu ka qef në punë të hajrit, gjuha jonë me fol mirë, ya rabbel alamin, gjuhën tonë banë të drejtë dhe të sinqertë. Synin tonë mos më shiqu haram, po më shiqu vetëm halal, ya rabbel alamin, dhe dorën tonë nuk e don Allahu me bë dorë zullumit, po më kanë dorë e bujarijës, dorë e ndihmës. Elusim Zotin e madh edhe një herë, na bashkon ashtu siç na ka bashkuar në këtë mëxhlis të hajrit, në këtë xhami, në këtë muaj Ramazanit. Allahu na bashkoft në xhenetul firdaus me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.